Për sa i përket standardeve të zgjedhjeve, nuk kam lexuar asnjë raport paraprak për i vërtetës, por besoj që zgjedhjet nuk kanë pasur asgjë të veçantë në asnjë aspekt përveç dështimit spektakolar të KQZ-s për të garantuar fillimin në kohë të votimit në mbi 500 qendra për mijëra e mijëra qytetarë që me korrektesë dhe me dëshirë që në orët e para të mëngjesit ishin futur në radhë për të ushtruar të drejtën e detyrën e tyre kushtetuese. Kjo ishte një gjë e rëndë, tronditëse për faktin se pajisjet elektronike të identifikimit kanë garantuar një transparencë shumë të madhe, një siguri shumë të madhe dhe mos funksionimi të tyre për arsye nga më banalet, ndërkohë që dhe akord KQZ-ja është për të bërë shumë gjëra para dhe pas, por KQZ-ja në fund ditës është për atë ditë, vërtet është i pa falqën dhe i pa justifikueshëm. Por nuk duhet ndalem më tutje në këtë, me siguri që ne nuk ndalem me kaqë këtë çështje, aq më tepër, kur pam skenat e të mërshme të atyre pajisjeve, që hidheshin si arka bosh, sepse asë një arkë me qëfar do gjëve të mbaj brënda nuk mund t'hidhe ashtu në kamion për të shkuar në destinacion. Miliona e miliona euro të vënë në dispozicion nga taksat e shqiptarëve për të garantuar shqiptarët për një proces më të sigurt, më transparent dhe më të mirë zgjedhor. Kjo ishte vetëm një gjë veçantë. Të tjerat janë gjitha gjëra që i kemi dëgjuar. Për sa i përket akuzave të opozitës, ju nuk keni nevojë të pyesni sot, ju keni sinkronet, unë kam parashikuar disa herë në takimet e mia publike, vetëm e vetëm një gjë që unë nuk parashikoja ishte shpejtësia me të cilën u kthye në atë që është pozicioni i përhershëm historik i përjetëshëm i tyre